Të nderuar gazetar, të dashur qytetar, ne jemi shumë të gëzuar sot me qenë se vendimi 345 i Qeverisë Republikës së Kosovës ishte pikërisht për buxhetin e vitit 2022, i cili është për herë të parë buxheti ynë, pra jo i trashëguar nga pararendësit, mirë po i kësaj qeverie për të ardhmen. Dhe njëkohësisht është edhe projekt ligji 62 që ne ja çojmë Kuvendit të Republikës së Kosovës për diskutim e për miratim. Para se të flasim për buxhetin, më lejoni të theksoj se ky vit ka qenë një vit me shumë shpresë dhe optimizëm tek qytetarët, që ka rezultuar me të arritura edhe sa i përket sundimit të ligjit, po ashtu edhe sa i përket rritjes ekonomike. Sundimi i ligjit natyrisht që në epiqendër ka luftimin e korrupsionit, andaj policia e Kosovës në këtë vit ka kryer 437 operacione, 726 bastisje dhe ka shkatruar 31 grupe kriminale. Në anën tjetër, duke u bazuar në të dhënat e Bankës Qendrore të Kosovës, ekonomia e vendit tonë, si vjet, do të rritet për 9.9%. Pra, praktikisht, për herë të parë do të kemi rritje dyshifrore të përqindjes së brutoproduktit vendor për ekonominë tonë. Dhe letë mos harrojmë që këtë vit Kosova e ka filluar me një tkurje ekonomike prej 3.1% si pas Bankës Botërore, e tash si pas Bankës Qendrore të Kosovës do të arrijmë realisht në rritje dyshifrore apo 10%. Paralelisht me këtë, krahasuar me vitin e kaluar, janë mbledhur më shumë tatime në periudhën janar-shtator për 34% krahasuar me vitin 2020. Pra, për më shumë se 1/3 janë mbledhur tatime nga administrata tatimore e Kosovës krahasuar me vitin paraprak, pa ndryshuar fare politikën fiskale. Në shtetet e ndryshme, ndryshon jo pak politika fiskale e nuk rritet kaq shumë mbledhje tatime. E nëse dikush ka një dilem të llojit se viti 2020 ka qenë viti pandemisë, andaj nuk do duhet të krahasoshim me të, në këtë vrejtje ne kemi dy vrejtje, se pare dhe vitit 2021 ishte veti pandemis, por le ta krahasojmë pra me vitin 2019, që nuk ishte fare veti pandemis, dhe të hyrat tatimore janë për 21% më lartë se sa në vitin 2019 në këta muaj deri më tani të 2021. Ne kemi ndërmarrë një varg masash për të arritur mundësin, shansin e qytetarëve tonë, në veçanti të grave, për të zvogluar pabarazinë në përmjet shtesave për lehona dhe për fëmijë, si që dini, dhe gjithashtu duke e bërë studimin në universitet publik falas. Përveç kësaj, kemi të reguar edhe humanizmin tonë, dhe sa i sigurt është shteti ynë, Republika e Pavarur e Kosovës. Kemi pranuar deri më tani 1286 refugjat afgan, nga të cilët 528 tashmë e kanë lëshuar Kosovën pasi që kanë ardhur këtu, për vendet e tjera, konkretisht për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, Luksemburgun, Norvegjinë dhe Belgjikën. Në mbledhjen që përsa e përfunduam, theksova që do të ndërtojmë
50 qerdhe në tërë vendin tonë, që fëmijët ta kenë kujdesin e duhur, ndërkaq gratë të integrohen në tregun e punës. I kemi ndarë 25 milion euro për t'i mbështetur nënat përmes pagesës për të gjitha lehonat dhe për shtesat për fëmijë. Pra, për lehonat dhe shtesat për fëmijë 45 milion euro me buxhetin e vitit 2022. Përveç se studimet tashmë janë falas për të gjithë studentët, do t'i ndajmë edhe 2000 bursa shtesë për ata më të mirët. Në këtë mënyrë do t'inkurajojmë rezultatet e shkëlqyra të studentëve të Kosovës. E me këtë buxhet, pra, do të mbështesim shkencën edhe hulumtin. I kemi shtuar 35 milion euro të pensionet dhe skemat sociale, ashtu që asnjë pension të mos jetë në 100 euro. Dhe shtesat për skemat sociale për 30% të bëhen të përhershme. Pra, rritja për 30% të mos jetë e njëhershme, por e përhershme. Kemi shtuar edhe 24 milion euro buxhet shtesë për sigurimin e barnave esenciale. Do të anisim dërtimin e rrugës Prizren-Tetov, që do t'i bashkoj këto dy qytete që i ndonë mali i përbashkët i Sharrit. Kemi buxhetuar mbështetje për Preshevën, Medveqën dhe Bojanovsin për herë të parë në vlerë për 2 milion euro. Kemi ndarë 50 milion euro për të paguar borgjet e shpronësimeve që i kemi trashëguar, ashtu që në fund të mund të kryhen rrugët që tashmë janë në proces për sa e sa vite. Kemi ndarë buxhetin dhe do të fillojmë projektin e banimit socialit përballueshëm, sa po të përfundoj studimi fizibilitetit në pranverën që vjenë. Më tutje 20 milion euro për skemën e punësimit të garantuar për të rinjt dhe do të mbështesim bizneset start-upe dhe ato të teknologjisë e informacionit. Kemi rritur buxhetin për kulturën e sportin dhe për trashëgimin kulturore. Për herë të parë, kemi ndarë 10 milion euro për blerjen e ambasadave në shtetet aleate. Synimi ynë është që gradualisht të blejmë të gjitha ambasadat dhe po ashtu të sigurohemi që edhe brenda shtetit të paguajmë zero qëra për institucione publike. Kemi rritur buxhetin për bujqësin në mbi 7 milion euro për herë të parë dhe me grantët të donatorve mbështetja totale do të rritet edhe më shumë. Ju e dini që sot kemi shpjeguar bashkë me ministrin Faton Peci se ministrinë kemi gjetur me 40 milion obligime ndaj fermerve në kategorinë e subvencioneve të cilat i kemi adresuar me buxhetin e qeverisë re. Pra për vitin e ri 2022 do të fillojmë me zero obligime financiare karshi fermerve. E kemi gjetur me 40 milion borxh, fillojmë vitin e ardhshëm me zero obligime financiare dhe gjithashtu e rrisim buxhetin për bujqësi. Për krahje e cila për një vit kalendarik e ka rritur vlerën mbi 50 milion euro, vitin e ardhshëm do të rritet edhe për 11 milion euro buxhet shtesë. Për fermerët e për prodhuesit tonë vendor. Gjithashtu si qeveri e kemi aplikuar edhe në garë ndërkombëtare për afro 20 milion euro grant në programin për bujqësi globale dhe siguri ushqimore. Prodhuesit vendor do t'i mbështesim me 40 milion euro për të zgjeruar kapacitetet, për të rritur cilësinë dhe për të gjetur tregje për eksport. Bashkë me ministrin Murati, dje kemi njoftuar për subvencionimin prej 20% të kredis investive për prodhuesit vendor dhe për atë se secili prodhues vendor do të mund të përfitojë deri në 130.000 euro tjera shtesë mbi subvencionimin e investimit për të ngritur pra kapacitetet e stafit, për të arritur cilësinë e produktit dhe për të gjetur tregje të reja për prodhimet e tyre. Mëtej, edhe 40 milion euro tjera i kemi ndarë për të financuar investimet në ndërmarrjet publike, në Trepq edhe në Telekom, ashtu që këto asete të kthehen në gjenerues të mirëqenjes. Do të furnizojmë policinë dhe zjarë fiksit me pajisje moderne sigurta, për këtë i kemi ndarë 10 milion euro. Ushtrinë kemi projektin tonë madhor, andaj për herë të parë kemi ndarë buxhet prej mbi 100 milion euro, apo rreth 1.3% të bruto produktit vendor,
me aspiratën tonë që brenda mandatit ta sjellim këtë 1.3% në 2% të brutë produkt vendor, ashtu siç e kërkojnë standardet e NATO-s. Nga kursimet që i ka bërë menaxhmenti i ri në Agjencionin Kosovar të Privatizimit, na është mundësuar që ato mjetet të riorientojmë në ushtri dhe si rezultat do t'i rekrutojmë 840 ushtarë të rinj drejt përmbushjes së objektivave të tranzicionit. Pra, kurse me menaxhment të ri të AKP-s dhe rekrutojmë ushtarë të rinj në FSK. Këto e shumë investime tjera janë bërë të mundra me vetëm këto 7 muaj qeverisje të mirë, dhe kjo të regon se sa shumë ka vuajtur shteti ynë për një qeverisje cila nuk vjedh e nuk abuzon me paron publike. E mboni men se si para 10 muajsh, thoshin që programi ynë me cilin ne garonim për ato zgjedhjet parlamentarit e 14 shkurtit, është te e të mirë po i paralizueshëm me këtë bugjet. E ja pra tani me bugjetin që ne e miratuam në qeveri e do të asilim për diskutim e miratim edhe në kuvent republikës, treguam që ndalja e hajnis edhe zhvatjes në rritë shumë. Kjo, në të njëjtën kohë, dëshmon se sa e madhe në paska qenë hajnia e zhvatja. Pa ndryshu ende politikat fiskale, ne kemi një rritje të këtil substanciale. Puna e mirë ka filluar, do të vazhdojmë në muajt edhe vitet deri në përfundim të mandatit ton, edhe me këtë rast unë ju falenderoj edhe një herë institucioneve shtetërore, falenderoj qytetarët e Republikës për mbështetjen e vazhdueshme dhe ministrat ton për punën e palodhshme e kontributin e çmuar që kanë dhënë. Buxheti për vitin 2022 ka vlerën prej 2.728.000.000 euro, e që është prafërsisht 8.9% më lartë se sa në rishikimin e mes vitit që patëm bërë. Ju faleminderit për vëmendjen, e tash po ja kaloj fjalën ministrit kryesor përgjegjës të linjës për buxhetin e financat, ministri Hekuran Murati. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Është po ashtu kënaqësia ime pra që prezantuam sot këtë projekt buxhet dhe po e përcjellim për në kuvent. Pra, buxheti për vitin 2022 parasheh një rritje që në total e sjell në 2.75 miliard euro. Pra, këso niveli nuk ka pasur më parë dhe trendet pozitive të rritjes që kemi pasur qoftë ekonomisë, qoftë në të hyrat buxhetore, janë projektuar që të vazhdojnë edhe në vitet në vijim. Pra, rritja ekonomike pritet të mbaj ritmin që kemi parë si vjetë, nuk do të kemi më këthim në ato shifrat prej 3-4% që kemi parë si paradigmë. Pra, paradigma ka ndryshuar, sepse ka ndryshuar qeverisja dhe modeli qeverisës. Rritja ekonomike e tilë do të vazhdoj, e me këtë do të vazhdojnë rritja të hyrav, dhe do të vazhdoj edhe rritja e mështetjes për qytetarët, rritja e mështetjes për prodhusit, rritja e mështetjes për gjitha institucionet tona. Pra, kësisoj, me këtë buxhet, ne vetëm po e fillojmë një cikël pozitiv të zhvillimeve pozitive, që pastaj, si një lokomotiv që merë atë inercionin fillestar, nuk do të ndalet. Është shumë lajmë i mirë, pra edhe një herë që kemi arritur shumë prej premtimeve tona elektorale e shumë prej planeve tona në programin qeverisës, ti implementojmë, të fillojmë implementimin e tyre dhe ti inkuadrojmë në buxhetin e vitit që vjen. Shumë më herët se sa që kishim planifikuar edhe ne. Faleminderit shumë, nëse ka ndonjë pyetje. Leonita Bajrami, KTV. Kryeministre, e ke përmendni pak o mbështetësën me që ka rritje të çmimeve, po do me e ditë sakt se çka është ajo dhe qysh kanë me undimu qytetarë tash, masi që e prezentu të dhe bugjetin, po shpresojmë që veç është përfshi në bugjet tjetra. Pytje është për rrugën në Prizren, Tetovë, janë tri opcione, nuk e di nëse endë është zgjedhë ndo një, me që është bugjetu shumë a 150 milion euro, me ditë sakt se cili projekt është zgjedhë prej tri opcioneve, edhe që e kapë shumën, bini 150 milion euro, ma sakt të dim,
Pyetja tjetër është për ambasadat. E përmendët që kanë me u ble objektet, diku koha ka raportuar që diku 270.000 euro paguhen çdo muaj prej MPJD-s për konsulatat edhe ambasadat që i kemi jashtë vendit. A është e mjaftueshme shumë 10 milion euro edhe a është bën ai plan se cilat vende kanë me u ble mas pari ato? Ju e dini shumë mirë që ne paralajmëruam para pak ditësh mbi 36 milion euro për afërsisht 330 mijë familje për përfituesit nga skemat sociale dhe pensionale për kategori sociale për muajt nëntor dhe dhjetor dhe 100 euro shtesë mbi pensionin e rregullt e shtesën aktuale për muajin nëntor. Në anën tjetër, sot e theksuam edhe faktin që kemi shtuar 35 milion euro të pensionet dhe skemat sociale, ashtu që asnjë pension të mos jetë nërë 100 euro, dhe shtesat për skemat sociale për 30% të bëhet e përhershme. Këto janë promosat të cilët ne po i marrim për t'ja dalur me situatën e vështirësuar sociale dhe financiare, përveç se subvencionim 20% për kryegjën e kredis, dhe më tash kemi pasur subvencionim të pjesëshëm të kamatave, ndërka që tash po kalojmë një diçka shumë theksore, që është subvencionim i kryegjës kredis. Të gjitha këto janë, pra, ky buxhet është buxhet i cili tregon qartë që qeveria po kujdeset për dimensionin social të popullsisë, edhe për të përballur përfshirë këto edhe me çmimet e rritura të cilët nuk kanë vetëm faktor objektiv, por kanë edhe aktor subjektiv, pra gjithmonë do të ketë spekulant që përfitojnë nga krizat. Sa i përket çështjes ambasadave, ne po i ndajmë 10 milion për këtë vitin e ardhshëm dhe do ta shohim se çka është më së miri të blejmë prej ambasadave në vendet aleate. Natyrisht që nuk do të mundemi të përfshijmë shumë ambasada në këtë vitin e parë, mirë po nuk mjaftohemi më me një ambasad të vetme që është në pronësi të Republikës Kosovës në mbretërinë e Belgjikës në Bruxelles. Pra, nga dalë, por sigurt, e që besa dhe jo asë nga dalë, do të filloj me blerën e këtyre ambasadave në vendet mike. Mirë po, nuk është mirë ta paralajmërojmë një ambasadë të caktuar, sepse çfarë do paralajmërimi, ty ta ngritë shmimin për atë që do bësh. Pra, nëse unë do thosh atash, që në filan qyteti, po e blejmë ambasadën, automatikisht do ta blesh më shtrejt se shash ke pritur. Pra ndaj, ne flasim për shumën cilën pëndajmë, dhe më pastaj natyrisht që shmimet e blerjes do t'jenë të negociushme. Aksi rrugor Prizren të tovë dhe të bëhet dhe ne kemi caktuar një shumë të prafërt sepse nuk e dim saksisht sa do bëhet, por tjenit sigurt që nuk jenë ma ato qeverit e vjetra që parat nuk të projnë asë njëherë e nëse të projnë zhduken, pra qka do që do bëhet më lirë se që kemi menduar, vetëm do të realokohet gjithë një në shërbim të qytetarëve. Do shta do të kishtë edhe ministri Murati që të i dishka këtu. Po, tash në lidhje me pakon që përmendet, si që theksoj kryeministri, ne tash më kemi marë disa masa, prej tyre ka në natyren emergjente, pra si që është mbështetja e familjeve në mënyrë që ta përbalojnë tani për tani, por duke ditur që ajo është vetëm zgjidhje e përkohshme, ne po ashtu kemi marë edhe masat për mbështetjen e prodhuesve, sepse aty e shohim zgjidhjen përfundimtare dhe afatgjate, pra duhet kemi prodhimin vendor në mënyrë që të mos ekspozohemi ndaj këtyre çmimeve dhe luhatjeve të çmimeve që na vijnë nga importi, duke pas parasysh që inflacioni teknik kryesisht importohet. Kurse sa i përket edhe projektit pra të rrugës, vlera prej 150 milion euro është vlerë e vlerësuar e për afërt. Mirë po, kur dihet përfundimisht kostoja, pas pra përzjedhje së skenarit dhe alternatives që përmendët ju të trases, tek atëherë ne edhe do të gjejmë dhe do të kemi financimin e nevojshëm, sepse synimi është që këtu të angazhojmë edhe mjetet, fondet e bashkimit evropian, pra që është prezentu pako e investimeve për Ballkanin Perëndimor, në mënyrë që të jemi edhe ne përfitues
duke pas parasysh që kjo rrugë, përveç se që i lidh dy qytete, Prizrenin dhe Tetovën, lidh edhe dy shtete. Pra, është në funksion të integrimit rajonal. Fatura, po më dëgjojnë, edhe paga minimale ka qenë një prej premtimeve të juaja, po du me dalte një mbështetje edhe një farë sqarime, a është pako e ringjalljes ekonomike që kjo masa që pi merë një tani, apo është pako e veçantë që përmenda që e ka përmendë kryeministri për shkak të rritjes çmimeve, i kemi rritjet e faturave tash, edhe që ka për pagën minimale ka qenë premtim juje, a është para pa kjo mendovë? Tash, sa i përket masave, si që thash, si që teksoj edhe kryeministri, masat tash më janë marrë, të po zbatohen. Ato është pako, ti mund të quaj si duash, dhe më thonë, po bëhet një vazhdimësi të zgjerimi pako së ringjalljes ekonomike, se si i vendoset emri është çështje tjetër pastaj. Mirë po, masat janë marrë dhe qytetarët do t'i prekin pra këto masa. Kurse sa i përket çështjes pra së pagës minimale, si që dhe kemi thënë, është çështje derisa të merret vendimi për të arritur pagën minimale, duhet të shqyrtojmë se ka përveç implikimeve buxhetore, pra duhet sigurohemi që edhe sektori privat është i përgatitur për një vendim të tillë në mënyrë që të mos kemi pastaj telashe në zbatim. Të kaluarën ka pas shumë herë vendime që janë marrë ad hoc, por zbatimi ka ngjecë pastaj. Ne duhet sigurohemi, sikur deri më tani që jemi siguruar për gjitha masat që kemi marrë, zbatimi të shkojë pa asë një vrejtje, pa asë një pengjes. Vete me lejonit të kësoj edhe diqka, që të gjitha këto paralajmërimet o gurzeza për rritje të çmimeve, kanë efekte negative dhe kanë përsynim prej dikujt edhe të ngjallin panik. Rritje ekonomike tek ne kanë ndodhur për shkak se qytetarët kanë shpresë, e mendojnë të ardhmen më të mirë se të tashmen, dhe më shumë preferojnë të shpenzojnë se sa të kursej. Kur e mendon të ardhmen më të errët se sa të tashmen, preferon të kursesh për ditë të zeza. Ndërka që kur e mendon të ardhmen më të ndritshme se të tashmen, preferon të shpenzosh, sepse ka parashikueshmëri pozitive dhe nuk ka rrezik negativ. E tash, kundërshtarët e Kosovës kanë interes që qytetarët të mos shpenzojnë po të kursejnë dhe të na kthejnë në trendet e vjetra. Sot, lajmi kryesor që i friksohen të gjithë armiqtë të Kosovës, është kjo rritja dyshifrore ekonomike. A dini çka do të thotë nëse përgjatë viteve të kësaj dekade ne vazhdojmë me rritje nga 10%? Ne do t'i afrohemi Kroacisë. Nëse vazhdojmë vit pas viti me këtë rritjen 10% që është e pa shembull në Ballkan, ne i afrohemi vendit të cili së fundmi u bashkua BE-s. Prandaj është tejet e rëndësishme dhe asnjëherë mjaftueshëm e theksuar rritja e ekonomisë së Kosovës tani. Me këtë rast një gjë të fundit që vlen të potencohet është do të ndajmë buxhet edhe përmbushjen e rezervave shtetërore që ne i kemi gjetur të zbrazura. Ju e boni mend shumë mirë që këta i kanë zbrazur edhe rezervat. E tash ne do t'i mbushim ato sa më shumë që të mundemi me prodhime vendore për t'i dhënë edhe një mbështetje shtesë rritjes së prodhimit në vend. Dhe do të ndajmë së paku 10 milion euro në muajt në vijim për rezerva shtetërore, ashtu që ta zëmë duke i mbushur rezervat shtetërore me grurin ton të Kosovës, pra rezervat e grurit, në mënyrë që të mund t'i përdorim sa herë ka lëkundje të çmimit në bursë për të garantuar stabilitetin e çmimit bukës. Pra,
për të pasur çmim stabil të bukës, neve na duhen rezerva shtetërore me grur. Po ju e dini që i kemi gjetur zbrazura rezerva shtetërore. Ata e kanë ditur që do të shkojnë nga pushteti, prandaj kanë zbrazur gjithçka. Ne e dim që do të jemi shumë gjatë, andaj jemi shumë të interesuar që të kemi rezerva shtetërore në mënyrë që të mos goditemi shpejt e rënd nga fluktuimet në bursa ndërkëmtare në vendin tonë. Pra, sa më pak që të importojmë inflacion, sa më të qëndrueshme që ta kemi rritjen tek ne e së shpejti edhe rezerva shtetërore, aq më imun do të jetë ekonomia jonë nga çfarëdo goditje tjetër. Faleminderit shumë.